pesh. Çka ju shqetëson prej aty në kjo deri ditën ku jemi sot 2024 me 3 vrasje mbrana 4 muajve, 2 vrasje mbrana 4 ditëve. Çka thot? Asojm pritshmë mbas të ulëm timi. Çka thot? Sa është alarmante situata, profesor? Do thot, si ekspert e pionerë i kësaj fushë, sa është alarmante për juve? Edhe çka nëse nuk merr masa, cilla është rreziku ka muaj me debiu dhe me shku? Si shosni? Po, shoqoni, rreziku është i madh sepse thash bëhet fjalë për 25 vite, bëhet fjalë për këta individ që qysh atëherë kanë pas ngarkesa të mëdha emocionale dhe çrregullime disponimi serioze, dhe këta individ vetëm kanë shku të shtresu stresin e tyre nëpër vite, dhe sot ata individ ose si prindër të fëmijëve të tyre ose fëmijët e tyre që janë rritur në ato familje me ata baballar, me ato nana, thash ata i kanë këto pasoja të shtresueme, të multiplikume. Dhe natyrisht që mundësia që me ardhejt e zbrazjet pa kontrolume të agresivitetit, çfarë po e shohim, jemi dëshmitarë këto ditë, është më e madhe. Prandaj çka duhet ndërmarr? Urgjent pra, në një hulumtim madhor i gjendjes shëndetit mendor të popullatës, mbi 15 vjet dhe më të rritur, minimum. Edhe më mirë edhe fëmijët me përfshi, por minimum 15 vjet dhe më të rritur. E dyta, një hulumtim specifik. Tash, më specifik i dizajnuar bi një kornizë konceptuale specifike bi shkaqet e agresivitetit të shtuar dhe me pa prevalencën e agresivitetit të shtuar brenda personaliteteve të qytetarëve të vendit dhe mënyrat e menaxhimit të këtij agresiviteti. Sepse është qartë që impulsiviteti dhe nevoja instiktive që me e zbraz atë agresivitet në moment është bërë një dukuri e që çdo ditë më shpesht. Na me numra, ende jemi në fund të shkallëve të shteteve të cilat e masin prevalencën e vrasjeve, vetvrasjeve në Evropë, ta marim, dhe në botë. Por neve çdo vrasje na dhem, sikur me që në familjet tona, dhe kjo është mirë. Dhe na duhet jemi shumë ma të ndjeshëm, por unë kësha pas dëshirë që kjo ndjeshmëri e qytetarëve, e familjeve, të jetë edhe ndjeshmëri institucionale. Njëjtë të jenë të ndjeshëm edhe ministritë, edhe qeveria, ndaj këtyre dukurive. Çka nëse nuk mirret masa, çka nëse nuk ngrihet alarmi? Ne jemi si shoqëni, 3 ditë bëjmë solidaritet. 3 ditë ngrejmë zonë. Mas 3 dite, shukatëm kthehet në realitet, kemi si të futbol, problemet e tjera, edhe mandej prapë llafasohemi deri me vrasjen e radhës. Eksakt. Do të thotë sjellje euforike, reagime euforike, gjuhë të urrejtjes me njëherë në krejtë shoqërinë, përçarje shoqërisë mbi baza gjinore dhe verbalizime më vulgare, më agresive, vulgarizime që përçajnë, që nuk ndërtojnë komunikim, nuk përhapin dashuri, po përhapin urrejtje midis njerëzve dhe ai agresivitet i akumulum në për individ që po flen, po rrin, po pret momentin e përshtatshëm, vetëm po gjen rastin kur me u kanalizu. Dhe ai mandej kanalizohet në njëra të ndryshme, shiqoni, atje e vret grun, e vret nanën e fëmijëve, e vret grun e vet, ai tjetri kur merr me reagu e shon atë tjetrin, edhe qoftë ai burr, qoftë ai grua, e kualifikon me termet më të rënda në adim që kanë herë fjala vret më shumë se sa edhe plumbi, dhe jemi dëshmitar të kësaj, dhe tash jemi dëshmitar të një urrejtje dhe një gjuhë të urrejtjes në mediumet sociale, një përçarje në baza gjinore, një përpjekje me tregu që neve na mytën burrat, na duhet më mbrojt, ose neve gratë po dojmë në shkatru, se ju kemi apte për liri, që janë absurde, të janë ekstreme, të cilat nuk kanë asë një bazë, asë shkencore, asë në realitetin tonë. E qka të të ndodhë në qëpë se kjo vazhdon, do të më thirë të imu në emision kështë të gjithë do të remuj, e do të vajtojmë së bashku, që është po ndodhë, do të shpalim ditë zije, kësa herë një ditë, herën tjetër 2 ditë e 3 ditë, po kjo nuk në qënë asë kumët. Është momenti fundit kur institucionet e shtetit, në ratë parë, Ministria e Shëndësis, Ministria e Drejtsis, Ministria Punët Mëndshme, duhet të ulen dhe të rishikojnë strategjinë mas pari për parandalimin e dhunës në familje.